Përshëndetje miqtë të Voklanit, ja të kërtakohemi sërish në këtë episod të Doktor Plastik me mua Kiara Titon. Ashtu si kurse kemi përmëndur dhe më herët, në gjdo episod të këti reality show, do të ndjekim më nga afër histori personajesh të zakonshëm të cilët në andrejtuar në produksionit, gjithashtu dhe mjekve profesionist të klinikës estetike Da Vinci, me qëllim për mirësimin e imajit të tyre. Historia e radhës ka të bëj me një djalë të ri 30 vjeçar i cili vjen nga Skrapari. Olton Saliasi është lindur dhe rritur në Skrapar deri në adoleshencë. Më pas, bashkë me familjen, u zhvendos në Tiranë. Le të themi që Tirana nuk ishte shumë mikpritëse për të, pasi u përballë me një shoqëri paragjykuese, me një shoqëri e cila bëri që Oltioni të ndihet akoma dhe më i kompleksuar me pamjen e tij të jashtme. Rasti i Oltit është një personi i cili ran në duart e një doktori të gabuar. Ai ka realizuar edhe dy ndërhyrje të tjera të rinoplastikës, të cilat kanë rezultuar të dështuara. Sepse jo vetëm që nuk i kanë përmirësuar pamjen estetike, por i kanë përkeqësuar dhe anën funksionale. Do të shohim nëse mjekët e klinikës Da Vinci do të marrin përsipër këtë rast, të cilët doktorë të tjerë më parë kanë dështuar. Shohim gjithçka në këtë episod të Doktor Plastik. Përshëndetje Olti, si e? Mirë? Si dukesh? Mirë. Po na presin gjithë brenda, besoj? Shkojmë, takojmë. Si jeni? Mirë. Si dukeni? Si jeni? Mirë. Si jeni? Mirë. Sa i mirë, përshëndetje. Si jeni? Që kemi? Si e? Hajde, bashka. Mirë. Mirë. Si keni kaluar ju? Mirë, mirë, shumë, shumë mirë. Besoj se të gjitha një jemi kurios të dim diçka më shumë rreth familjes Saliasi. Olti është çuni juaj vetëm? Keni fëmijë të tjerë? Unë kam tre fëmijë. Kam një çup, edhe një djalë, që janë të dy të martuar dhe janë vetë. Ndërsa Oltin e kam çunin e fundit, i tretë i vërtet. Dhe më, e pas ke pikë të dobët më duket. Po gjithmonë, fundit të ashi pleqëris që do na mbaj ne, do na shërbej ne. Kështu që e kam si pikë dominues. Vajza dhe djali tjetër kanë ngjarë nga bashkëshortja. Ndërkohë për sa i përket hundës, mua më duket sikur ju të dy jeni njësoj. Olti të kanë ngjarë padyshim ty. Tani të bësh edhe unë mirë. Do bësh. Ta bësh edhe unë mirë, sepse e bësh ti dy një lloj. Ne do të thosh ti një të djalë që janë një lloj, se kështu do të jenë vetëm unë do vjen. Nuk bësh gjeloze për për bashkëshortin. Sa i bukur të bëhet aq më mirë është për mua. Unë jam Olton Saliasi, jam nga Skrapari, jam 29 vjeç, kam marrë shkollën e mesme dhe një treveçar për marangos. Bëj perde, shtroj mokete, parkete, më pëlqen ai zanat, shumë zanat e mirë. Do të bëj dy tërhyre kirurgjikale për të përmirësuar pamjen e hundës dhe të veshme. Unë në moshën 12 vjeç kam ikur nga Skrapari dhe kam ardhur në Tiranë në vitin 2000. Pastaj nga 2000 deri sa jemi tani, jetojmë këtu në Tiranë. Familja ime ka qenë lumtur dhe miq ka pasur plot. Nuk isha asgjë ndryshe nga fëmijët e tjerë, përveç gjatësisë. Isha më i gjati në klasë, deri në klasën 8. Në adoleshencë, rreth moshës 13-14 vjeç, kur hodha 7 fillova të vija re që hunda dhe veshët po rriteshin po ashtu. Si fëmijë, përshqetësimet e mia ishte hunda dhe veshët. Unë na kam pikasur në mosha 14 vjeç, 15 vjeç. Që shifsha veten pas qyra dhe se si nuk dukesh, shifsha
fëtyrën time, hungën, leshën. Së përpëlqen dhe. Në këtë kohë, bashkëmshatarët filluan të më vini nofka e të më shani për hundën dhe veshët. Gjërat të përgjegjësuan edhe më shumë kur erdhëm në Tiranë. U shpërngulëm nga skrapari në Tiranë kur isha 14 vjeç. Fillova shkollën e mesme këtu në Tiranë, por nuk u ndjeva mirë. Në shkollë shokët më tallnin. Ndonjëherë vinte vllai që të më mbronte, por vllai nuk më mbronte çdo kohë, edhe pse në gjimnaz nuk më tallnin me zot lart. E dija shumë mirë që me veten e tyre vazhdoni të shihni të unë vetëm veshët dhe hundën. Ku kam punu për para faturelo, gjithë talishme me mu thoshin ola push, o unë derë. Por çfarë më shqetësonte nuk ishte vetëm pamja, por edhe kisha probleme me anën funksionale në hundë. Më në fund vendosa që të bëhej një ndërhyrje kirurgjikale. Në vitin 2010, bëra ndërhyrjen e parë me kirurg shqiptar, por nuk më rregulluan as anën funksionale, as atë estetike. Në vitin 2016, bëra ndërhyrjen e dytë, më bën operacionin me anestezi lokale. Problemi frymarrjes vazhdoi gjithmonë më keq edhe pas operacionit të dytë. Ky do të jetë operacioni i tretë në hundë. Shpresoj shumë që kësaj radhe të dalë me sukses. E kujt diet edhe të njëjë ndonjë vajzë. Tani çdo mashkull normale që pëlqen me femër se. Çe tjetra apo si çe ki bukur. Nuk është e lehtë ti thuash tjetër se. Ti thua shpreh të ulësh pinë shkapë dhe çam me ty ndaj këtij. Jo. S'ka pas dash. Kur. Masi ta bëjmë operacionin, normale që do thoj rrot, është ky oltja se është oltja. Se të bëhet gjë ndryshim. Pasa do filloj qik të gjimë nga i goce. Aty pasa i goza normale që nga paraqitja bukur. Po ti e pas e gjithë nëse, me qatë do të mundë? A dhe ikim të arrujë. Qësit e repetionin? A dhe ikim të arrujë. Sukses, Bring that ass back like a boom boom. Me këtë surat me fitore. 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 Sot të thash la push as një. E bje dhe. Da gjatë të pritje. Për fitove nga kamerës. Jo, tani do t'i thënë Okingo. E në tjetë. E Okingo. Okingo. Vetëm po unë, bro, da qa më duar? Qenë si fitore. Po ke ka të mdesh vetëm po unë. Pasë kemi këtë për tjerë në suni masirë. Po si do avem tani pa të, ja një muaj. Ta marrë me atë qinë. Po, me vërtet si të rritë. Po, kur të vijë, i pastaj si ka për pitë pritë. Si tjetë. Po, po, po. Pa të rrashë. Po, ma të rrashë. Me vishë të që unë të apëshu, flohë të që pjetë. Po, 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 Një nga ato pëshome që ishte e veshme, o la push. Mundohemi që ta ngacmojmë gjithmonë për shkak të pamjes ti, se është vesh la push, edhe i themi në jërë vesh la push, në jërë i thena o unë tërë pëse se ka për kralti, më mirë pritë me hundë se sa me dorë. Këtë e ca epitete që ja kemi vënë si që jemi me njëri tjetë, po shpresoj që mas operacionit, ai nuk do ketë më nevoj për këto epitete. Vetëm po ja thamë për të angacmu, po do të angacmoj për këtë, se ai nuk do ketë më nevoj, do jetë shumë regu, si me veshët, si me hunde. Unë kam besim dhe me thënë që ai do dali të mamë djallë kingë.
Përse je këtu, çfarë ka që nuk shkon? Problema punë, edhe peshë. Atër problemi, koni i oreki e koni i nazë. Nuk le pjashë i nazë o respire me edhe? Nuk të pëlqen hunda, apo kemi dhe probleme funksionale, pra merë frim i kesh? Pra nuk do pëlqen. Nuk mi pjashë i nazë. Dhe fa që vedire, mi kundito, mi indika kuze ke nuk le pjashë? Atër po shkëm në pasur dhe më të rego me gishtin tonë, çfarë nuk të pëlqen të këforma hundës? Anche le orecchie vengono benissimo. Veshët në fakt kanë një rezultat shumë të mirë, pra. Vieni veramente sicuro che viene allo specchio. Nëse ti shikosh në pasqyrë, do të arrijet ky rezultat që po tregon doktore. E il naso riesce a sollevarlo e a togliere questa gobbetta che sta qui. Edhe unda mund të ngrihet dhe të ishet ky pjesa e kurizit, gibusit që kemi në aty. E poi allo stesso tempo anche la respirazione può essere migliorata se non respira bene. Edhe frymarrja do të përmirësohet nëse ti nuk merr frym mirë. Adesso io vorrei fare una fotografia. Nëse ti më lejon do të bëj një fotografi. Per far capire come può venire. Për të kuptuar se si mund të vi rezultatet, do afrojmë pak të muri ku kemi sfondin. Si, fondi me insulina. Do kthejmë atje. Ako më dohën e pra? E poi le modifico sul corpo, faccio finta soprattutto. Në tani do modifikojmë pak formë sa si mund të na vi rezultati post-operator. Ma guardi questi cambiamenti che le ho fatto. Shiko këto ndryshimet që sta po bëmë. Da questo gipo qui, kjo është pjesa para, ed è venuto un naso così, dhe kjo është pjesa pas. Oppure gli ho fatto una un pochino più, meno elaborata, come queste, che rispecchia un po' la sua natura, quindi rimane un naso più maschile. Kjo është më pak e përpunuar, sepse respekton pak pjesën maskullore, pra që të mbetet një mund me pamje maskullore. Oppure un'elaborazione ancora più spinta. Ose një përpunim pak më radikale, temi që bënde pak punë me pjesën e mjekrës. Il mio suggerimento è quello di rimanere naturale. Por suggerimi është që të mbetemi tek diçka afër naturales. Anche con qualche imperfezione. Edhe po patim në një imperfekcion të vogël, më thonë është e lejueshme të pjesa naturale. È un intervento che si fa in anestesia generale. Si intervent kryet me anestezi generale, pra anestezi totale. E dura circa un'ora. Dhe zgjat rreth një orë. Insieme a me interviene anche il medico che si occupa della respirazione. Bashkë me mua duhet të jetë edhe një mjek që merret me pjesën funksionale të frymarrjes, pra nëse do bëjmë rimodelimin e hundës, përveç pjesës estetike do bëjmë ato funksionale. Allo stesso tempo facciamo anche le orecchie. Në të njëjtën kohë, pra në të njëjtin intervent do punojmë, do bëjmë edhe pjesën e veshëve. Quindi nell'insieme questo intervento dura circa 2 ore. Në total, pra nëse bëjmë edhe otoplastika dhe rinoplastika, zgjat rreth 2 orë si intervent. A qualche domanda? Ke ndonjë pyetje? Questi sono nasi che ho operato nel passato. Këto janë unë që unë kam operuar në të shkuarën. Da così, da così. Pra janë rast të para dhe pas. Da così, këtë janë naso kurto e largo. Për shumë këtë rast është një unë dhe shkurtër dhe e gjerë. Da così, këtë asho milion po lei. Kjo është një unë dhe arkuar që në gjanë pak edhe me unë dhe tuaj. E vete që rimane un naso naturale. Si që shikoni të rezultatën, vetet një unë naturale, pra nuk është një unë që ti e pamin e dhe qkaj artificiale. Qualche domanda, qualcosa che mi vuole dire? Ndonjë pyetje, diçka që do ta konsumosh me doktorin? Ja. E tutto chiaro. Allora io la lascio e spero di rivederla.
Atëherë, unë po ju lë dhe shpresoj të ritakohemi sa më shpejt që të jetë e mundur. Grazie. D'accord, faleminderit. Arrivederci. Faleminderit. Vogliamo fare di questo ragazzo? Lo facciamo così o lo facciamo un po' meno aggressivo così? No, più aggressivo? O così un po' da meno aggressivo, io sono per meno aggressivo. Non sei per il frocetto? No, no. Okay. Meglio però non è che sta male. Sì, vedi che cambiamenti qui e qui. Sì, lo so, ma qua ok possiamo mettere un po' di protesi, ma è meglio se non facciamo un radicale lavoro con il naso. Bisognerebbe cambiare poi tutto il resto, comunque c'è un pezzo. Sì. Okay. Sì, vediamo, perché anche le orecchie faranno una differenza. Se vediamo il viso in totale sarà una grande differenza. È un caso che mi piace tanto, io spero veramente che Palmieri mi possa fare la respirazione. Sì, dobbiamo vedere anche la parte funzionale. Pensa, due interventi, se questa volta lo facciamo bene, ci facciamo figuriamo un po'. Va bene. Io sono pronta. Rasti i Oltit është një nga më të vështirët i rinoseptoplastikës, sepse krahas problemit të tij estetik, Oltit i është përkeqësuar dhe ana funksionale, pra frymëmarrja, nga dy ndërhyrje të dështuara. Ndaj problemit të tij mund t'i vinë në ndihmë vetëm një mjek i specializuar në otorinolaringologji, i cili merr dhe me anën estetike dhe me anën funksionale. Olti pati një konsult me doktor Andrea Palmierin të shojmë në qofë se aji do të marë për sipër rastin e Oltionit. Mi drama, drama, drama. Ullë, ullë. Më tume, që problemi ka? U ka problem për të bërë munda dhe veshët. Që problemi ka munda? Munda? Si me frëgjimu? Frim, marë shumë keshë, s'marë do të një frëgjimu. Sako. Good job. Sempre. Ho capito. Dimmi e coca, rendes per suve? No, no. No, niente. Niente. Hai già fatto uno scanner? Sì. Ecco. Se l'hai già fatto, allora bisogna che me lo porti e poi lo vediamo. Ok? Perché quando un paziente deve essere operato al naso, è fondamentale vedere lo scanner del massiccio facciale. Adesso ci accomodiamo sulla sedia così ti visto. Ok. Vieni. Vi ho mostrato quindi che ci sono delle deviazioni del setto nasale e ci sono anche delle secrezioni patologiche. Per questo motivo ho bisogno assoluto di uno scanner del massiccio facciale. Lo scanner vedrai è come una mappa della tua faccia che ti dice tutto quanto sulle tue condizioni dei segni paranasali. I segni paranasali sono queste cavità di aria che abbiamo dentro la nostra testa. Abbiamo due frontali, due mascellari, un etmoide e due sfenoidi che creano degli spazi di aria dentro la nostra testa. Se questi spazi non sono ventilati, tu hai una sinusite, come molto probabilmente ce l'avrai. Tu hai già fatto due interventi, quasi sicuramente in anestesia locale. In anestesia locale o in generale? Locale. Locale, si vedeva subito. Perché se li avessi fatti in anestesia generale, molto probabilmente il medico avrebbe avuto tempo di gestire meglio il tuo naso. Quindi adesso noi ci salutiamo, tu vai a fare l'attack, poi ci vediamo con l'attack. Va bene? Va bene. Ciao, ci vediamo. Ciao. Quando opero un naso già operato da... Kur më duhet të operoj një hund të cilën e kanë operuar edhe të tjerë më parë, është një situatë pak e veçantë, sepse nuk e di se si ka punuar kolegu im më parë, dhe mbi të gjitha, nuk e di se si është kujdesur pacienti pas operacionit. Shpeshherë kolegët operojnë shumë mirë, por pacienti sillet keq, dhe rezultati final i ndërhyrjes nuk është i mirë. Si rrjedhoj, unë operoj hund në anestezi generale, sepse e para është më e thjeshtë për mua, dhe nuk dëgjoj pacientin që ankohet.
e dyta është më e thjesht për pacientin, i cili ndihet më i qetë, sepse nuk i duhet të shohë një person që punon 20 cm larg fytyrës së tij përgjatë një ore ose dy, varet nga lloji ndërhyrjes. Le të themi që ndërhyrja në hund është një ndërhyrje e veçantë. Ndërhyrja mund të cilësohet si funksionale kur korrigjohet vetëm në pjesën e brendshme për funksionimin e frymëmarrjes, ose funksionale kur pacienti nuk ka një frymëmarrje të mirë për shkak të një sinuziti kronik, që në shumicën e rasteve pacientët kanë dhimbje koke, ulje të nuhatjes dhe shijes dhe ndjesi rëndese për rreth syve. Por jo gjithmonë sinuziti jep dhimbje koke, si në rastin e Oltionit, as ndonjë ndjesi të syve të rënduar apo dhimbje në hund, por jep shumë pak ajrim në hund. Dhe për këtë është shumë e rëndësishme që për rastet që unë dyshoj për sinuzit, pasi pacienti të ketë kryer endoskopin nazale, të bëj edhe një skaner maksilofaciale. Kjo është shumë e rëndësishme, e thjeshtë dhe kërkon shumë pak kohë. I jep të gjitha informacionet e mundshme për ndërhyrjen. Në rastin e Oltit, ai e ka bërë dy herë këtë ndërhyrje dhe sipas meje, ati i kanë operuar vetëm pjesën e parë me të hundës. Në anën e majt, hunda e tij vazhdon të jetë shumë e shtrembër. Septumi nazal është i gjithë i devijuar dhe nuk mund të marr frym dhe ka një hipertrofi të madhe të mukozës nazale. Kurse në pjesën e përparme të anës së djathtë ka kërcin e hundës që i mbyll totalisht vrimën dhe valvulën, që është centimetri i parë i hundës, që është shumë e rëndësishme. Në këtë rast është e nevojshme të drejtojmë septumin dhe ta fiksojmë mirë. Fagli una bella impalcatura in maniera tale che stia fermo. S'është ai gjeuçë dia? Do të thënë ti nuk e frikë asgjë më sa kemi kuptuar deri më tani. Me çfarë na ke thënë ne? Të paktën për sa i përket këtyre dhimbjeve fizike, qoftë operacionit, qoftë tatuazhit që ke realizuar, nga se ke frikë ti Olti? Vetëm nga humbja e njëri dashur ka frikë fare. Kështu nga këto operacione si kena po bla fare. Si ndihesh përveç faktit që nuk ke frikë? Çfarë ndjen? Çfarë pret nga ky operacion? Presi këmi operacion të më dali në sukses dhe shumë mirë. Për cilën pjesë jemi shumë kurios përsa i përket rezultatit në fund? Veshët, hunda, për cilën pjesë? Cila është ajo pjesë ti dëshiron që të dali super, shumë mirë? Dali super. Hunda për shembull normale, se është gjëja më kuriozore te njeriu. Edhe veshët? Po. Pasa kisha edhe problem për frymëmarrjen e prashme që kam bërë dy herë, edhe nuk më kam bërë gjë. Ata doktorë më kanë bërë. Kështu të besoj se ky doktori më ka bërë shumë mirë, 100%. A ka ndonjë person aty jashtë që ti vazi pret që të tregosh rezultatin? Qoftë një shok, familjar, ndonjë vajzë, se nuk e dim domethënë këto ditët e fundit se. Ne aty që i kam thënë, që i kam lajmëruar për shembull, ata më zor për presin. Prindër janë parët, vllai, motra. Pastaj janë ata kolegët e punës që më zërin për presin. Por jam sigur që gjithçka do të shkojë mirë. Je djalë i guximshëm dhe bravo të qoftë. Na e pandorën. Tash. Tani do më premtosh diçka. Të lutem mos angacmo më Oltin për vajzën që do t'i gjesh. Nuk do t'ja gjesh ti Oltit vajzën. Do ta gjej vet ai. Ta gjej vet ai. Ka më shtypis do t'a gjej vetë, kur të dalin nga sala, pas taj, ka më që t'a gjej. Të marri vetën? E mregu, nuk e kem dhe fare. Nuk e kem dhe fare. Nuk e kem dhe fare.
Shkojmë nga ana tjetër të hedhim një sy skanerit. Vedete, perché c'è bisogno dello scanner? Perché noi e shihni pse ka nevojë për skaner, sepse ne operojmë 1 mm larg trurit dhe 1 mm larg syrit. Kështu që në qoftë se unë nuk shikoj skanerin, ka shumë mundësi që të kemi pasoja. Gjëja më e rëndësishme e endoskopisë nazale është që sheh gjithçka që bën dhe nuk vepron qorazi. Vedi esattamente tutto quello che fai, non è che vai alla cieca. Con un aiuto del genere sei super sicuro. Me një ndim të tillë, ndihesh super i sigurt. Tani do të përgatisim Oltionin për në sallë dhe fillojmë të bëjmë revizionin e septumit nazal, që megjithse ka kryer 2 herë më parë, përsëri nuk merr frymë. Centimetri i parë i hundës, që quhet valvula nazale, në anën e djathtë është plotësisht e mbyllur nga septumi, që është i devijuar i gjithë në të djathtë, kurse në pjesën e pasme të hundës është e mbyllur në të majtë. Invece posteriormente è chiuso a sinistra. Quindi anteriormente a destra, posteriormente a sinistra. Më pas do të korrigjojmë dhe formën e hundës së tij. Siç vërehet në këtë foto, hunda e tij është katrore dhe jo trekëndore, siç e kemi të gjithë ne. Do të shohim si ta rregullojmë. Fillojmë me septumin, pjesën funksionale, për të vazhduar me mukozën e turbinateve dhe për të përfunduar me modifikimin e majës së hundës. Quadrato. Non è un caso triangolare come abbiamo tutti qua. Ok? Vediamo di metterlo a posto. Cominciamo con il setto, quindi con la parte funzionale, poi continuiamo con la mucosa dei turbinati e poi andiamo a fare la FES, va bene? La parte endoscopica. Pjesa ime ndërhyrjes do të zgjas rreth 3 orë gjysmë dhe pastaj vjen doktor Gherardini. Kam asistuar shumë mirë gjithë kësaj ndërhyrje. Kjo është një formë bashkëpunimi, dy profesorë që punojnë për të njëjtin rast. Radhëherë e shohim të ndodhë, por këtu mund të quhet e zakonshme. E bëjmë unë dhe doktor Palmieri. Tani i lëm vendin instrumentarëve dhe infermierëve që të sterilizojnë sallën, sepse do të ndrojmë llojin e ndërhyrjes e do të përqendrohemi tek hunda. Faleminderit. Mirupafshim Andrea. Suksese. Është septumi nazal, që më përpara ishte i gjithë i shtrembëruar, tani është i drejtë. Kjo është mukoza e turbinatave që janë akoma të entura. Kjo është etmoidalia. Thank you.
Io penso che sia andata benissimo. Il paziente neanche non si poteva immaginare quanto bene. Un mendoj që gjithçka shkoi mirë. Pacienti nuk e imagjinon dot se sa mirë do të marr frymë tani. Pjesa funksionale e hundës, sinuziti, është pastruar totalisht. Të vështira dy sinuset frontale. Kam kërkuar një orë për t'i gjetur të dyja. Përsa i përket pjesës estetike, mendoj që kam bërë një punë të mirë, një hundë harmonike me fytyrën e tij. Normalisht nuk mund bësh një hundë shumë të vogël në një fytyrë të gjatë siç e ka Olti. Për këtë arsye them që kam bërë një punë të mirë. Do ta shohim kur të rizgjohet. La persona perciò io credo di aver fatto un buon lavoro. Adesso vedremo quando lo decamponiamo e quando tiriamo via il bridge di protezione. Ok, grazie ragazzi. Ditën e 8, pas operacionit, u ktheva në punë. Tani u kurvajta ditën e parë punën, të gjithë ata u tmerruan vetëm nga paraqitjet që mban, që mban ato të hunda. Edhe që mban edhe kapuçin. Pastaj ditën tjetër normale që u mësua. Zakonisht në rastin e Oltit, i cili ka një mjekër të futur për brënda, mjekët sugjerojnë gjithashtu një tjetër ndërhyrje që ka të bëjë me rimodelimin e mjekrës, në mënyrë që pacienti të ketë një profil më të ekuilibruar dhe mjekra të dalë më në pa. Mirpo Olti ishte pak skeptik kur e mori vesh për këtë ndërhyrje, pasi nuk ishte dëgjuar kur për të. Si rjedhoi, Dr. Giulio Gherardini i ka sugjeruar një tjetër metodë, e cila ka po të njëjtin rezultat me një ndryshim të vetëm, që rezultati është i përkohshëm. Zbulojmë bashkë se për çfarë bëhet fjalë. Il naso non va mai preso come elemento. Hunda nuk duhet të konsiderohet kurrë një instrument i veçuar në fytyrën e një pacienti, por si një element i vendosur në përgjithësi në harmoni me tiparet e tjera të saj. Si në rastin e këtij pacienti, po ashtu edhe në rastin e Oltit, nuk është vetëm hunda, e cila nuk është në harmoni me pjesën tjetër të fytyrës, por edhe mjekra. Në këtë rast, ndërhyet duke bërë mentoplastikën, modifikimi i përhershëm i mjekrës. Në rastin e Oltit, preferojmë që ta shtyjmë këtë operacion, pasi ai akoma nuk është mësuar me ndryshimin e madh që mund të pësojë nga mjekra. Preferojmë të bëjmë një ndërhyrje të limituar, duke përdorur acid hyaluronik, një ndërhyrje që ndryshon profilin, por jo përgjithmonë, vetëm për disa muaj. Në këtë mënyrë, pacienti mund të mësohet me imazhin e ri dhe si rjedhoi të vendos nëse do t'i nënshtrohet ndërhyrjes apo jo. Nuova immagine e decidere se procedere o meno verso un intervento definitivo. It's the one and only Deagle Double G. Snoop Dogg.
You know I'm hopping with the D-R-E. Yeah, yeah, yeah. You know the West Coast is back for all you suckers. Olti është nga personazhet me të cilin jemi afeksionuar më tepër. Sinqeriteti i tij na ka bërë për vete. Një djalë 30 vjeçar i cili i duhet të përballej me një pamje që nuk i pëlqente as pak. Me ndihmën e kirurgëve të klinikës Da Vinci, mendojmë se i kemi dhënë pamjen që ai gjithmonë ka dëshiruar. Megjithatë, nuk e kemi plotësuar edhe një dëshirë tjetër, që është gjetja e një partnerje të re. Për këtë arsye, mendoj që sonte të bëhem unë partnerja e tij. Që do t'a shoqëroj në një darkë tepër speciale. Dukesh me të vërtet në formë shumë të mirë. Sa kohë bë nga... Në operacione një muaj e gjysmë që ti nuk e takuar asë shunat e kaqetos, nuk e shkuar më në kaqeto. Që që ata nuk të kam parë, ende se si dukesh ti me pamin e re. Besoj se ata janë shumë kurios të të shojnë se si dukesh tani. Juvenilia Castello na ka rezervuar një darkë shumë speciale. Meqense baba yt kishte edhe një dëshirë tjetër, që të gjenim një partnere, fatkesisht nuk mundëm ta gjenim. Do ta gjejmë më shpejt. Do ta gjejmë, jam i sigurt, por un kisha edhe një pyetje për ty. A pranon ti që sonte të jem unë shoqëruesja jote në këtë darkë speciale? Shkoni se jemi. I know you moved on to someone new. Whole life is beautiful. You were the light for me to find. Amara Allah se kemi një muaj gjys pa e parë tash e kemi. Po bre. Marikeni tha si kukull. Si koc. Më ka pyetur, më ka pyetur sa shokët mi, që i thashë shokët do bëj operacion i çon që lozon futboll, që janë as para dhe nga vendi ti. Edhe jam kurioz ta shikoj të gjithë ata, po s'kemi foto, s'kemi gjë. Po ja. Ti ke premtuar një fotos kish një shokë? Jo, unë ta martoj atë. Çfarë dush? Po ta martoja. Janë një dy kandidate për atë, po mezi po presim të dalin. Na në broma. Sit down together. Me na një gotë të mirë, si që e vetë. Dhe kështu i erdhi fundi dhe historisë Oltionit, gjithashtu dhe këti episodit të Doktor Plastik. Për të gjithë ju që doni të ndishtni të rejat më të fundit nga ky reality show, juftojmë të ndishtni në rjetët tona sociale, në Facebook dhe në Instagram me emrin Doktor Plastik të Vëklan. Mos haroni gjithashtu të ndishtni të shtunën ardhshme në orën 17:15 dhe ritransmetimin po të shtunën në orën 23:00 të djelën në orën 11:00. Bashkë do të takojmë javën tjetër. Gjëra të reja, kaloni sa më bukur.